Hello friends, welcome back to my channel. Përshëndetje, përshëndetje. Ja ku jemi edhe sot me një video tjetër, një video special po vjen për ju, Kosovo Tour. Dhe të këshyrim një dy qytete të cilët do të shkojmë sot edhe të shkojmë apo të pëlqen, apo ju pëlqen, apo ju. Kam gjiruar një në pak ma tjetër, tjetër në pak ma pak, me një vend, me një lumë, kështë të shkojmë një video tjetër, ndryshe vja nga këto video të tjera. Kështë që tani po vazhdojmë përsëri me vlogot e majit, edhe pak i kemi, dhe të shkojmë se kjo më dukët videoja e 13, dhe të shkojmë apo ju pëlqen, apo ju. Po shkojmë tani me Kosovo Tour, jo të qytetet, emrat të qytetave aty, dhe të shohim apo ju pëlqen. Kjo është ura, si kjo? Kjo fatos kjo? Po! Kamion. Sa po kë... E dhe me ku në alë shqina me tetin e Gjakovës, o ita, ura, qëtë. Ma po ta një forta. Qërti dhe të qërti kashis. Jemi këtë në qytetin e Gjakovës, një qytet tjetër. Një të ne, pizza, në të mira, edhe këtu. Në dhe qytetin, po që jemi duke nga. Shiko, se se shua shpia, të bukura. Shua vloqe e mirë. Një duke gjëruar këtu. Një nga qytetet tjera. Shumë bukur. Ka, se qëfar shtëpia e bukur, lagje e mire. Qa bukur këtu, një qytet tjetër këtu, dhe shkojmë ndrejt e qendrës. Në të ndesha me tregu. Qa se qëfar që kështë të e bukur dhe shumë interesant objekti dhe po vazhdojmë apet drejt saj si që të njësa bukur qështë këshojmë të njëtë, këshojmë dhe qëndër të edhe që të një ndërtis e vjetër që kjo edhe kjo që të një ndërtis e bukur të tjera. Se? Ani s'ka blidhje, ndi shtët s'ka bukër rrugicat e bukëra shumë. Shumë bukër dugojat. E që më shilë se sa dhe dile. Do të qilë apëshe. S'ka bukër, qëra tje? Êshtë qështati, qërshia e? E madhe. E madhe, aje qërshia vukër. Dhe se s'ka bukër. S'ka fantastike. E kjo kësë përdojrë, kanë mu këtë dukoj si më të kjo ka një urë edhe një shtëpia atje edhe atje përshës kjo, sa bukër lume ura edhe atë ndej si kjo rëgica si kjo që kjo që shpije bukër e mje. Iii, qëre sa bukër këto. Të artistat e vjetra, gurat me kaldërm, zanat lit e vjetër. Shko se sa bukër, shko, artistat. U, babi sa mirë. Shumë, shumë pasë. Të punojnë ashtë akur është e hane. Shikoj, shikoj gjama si janë. Sa të bukura. Gojt. Super. Që janë një ndërtis këtë këka vjetë. Kështë të që është e ndërtis. Shikoj. Asti kje që të dukojt dhe tisa të vjeta. Shumë bukur, fantastike. Këtu, pesho atje një
Jami. Edhe? Qek, ma pas në kishonin ati. Qa pas në më? Ama, tja vëj, qishtët? Edhe shë abi. Akoma është një rrugë. Një zikë këtu, akoma qëtiti. Kjo qërshia moda, i thuan, shiko së së bukër. Ndi. Së bukër qështë. Me jetë. Jemi po, të gjitha këtu në këtë dyrë të vjetë, zanat litë. Dyqanit. Njerëzit. Kjo këtu si. Këtu tani, storane. Tira ka fiqe. Njerëzit. Miii! Sa bukër. Shumë interesant. Shikë se sa pomi. Sa bukur që e nalë që atë, hej! Shumë bukur, shumë interesant. Mes njerëzëve këtu. Një që të nalë të dekoracioni. Se se është shi për atë asilë. Njerëzët. Bukur këtu shumë mirë. Në të astike dyqane. Bukur që të nalë këtu. Qodra. Me drita, me restorane. Ama shumë bukur nalë. Këtu. Kënë. Fantastike. Me të regu një tërtes të bukur këtu. Të vjetër një rrugit. Edhe qëtu. Në të këtë. Në tili po i bërë me gurë. Ako ma jemi në këtë qërshin e bukër. So bukërë. Qiko, punifi i mirë. Këndi. Fantastikë. Kështë të që. Kështë që këtë dërtis. Se sa e bukërë këtë. Sa e mirë. Qëtë pisho. Pisho monumente. Dhe jemi për fundi këtu. Dhe po vazhdojmë për në qytë. Edhe pjesa qëtu ko ka nëso ndërtesë. Qëtu qëtu farë një hoteli, një farë restorani. Qëtu qëtu e bukur qenë ka hoteli madhë. Kjo ndërtesa qëtu qëtu që ka është po. Qëtu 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 bukur. Një garden house. Shumë e bukur hoteli. Qëtu edhe një qytet i bukur qëtu ku ka. Qiko që të shonë dërtisa i pas kanë buqë atë jetë në bojë. Po shpejt kanë kry punë. Qështë lume qenë ka? Ura. Oke, qëtë qëtë. Qiko. Si lume. Edhe mrapa hoteli. Qështë që i kemë. Sa lume i bukur. Tamam, si qytet, pjesa kryesore, a është ka pjesa kryesore, që hotel, Leandra, hotel, këtu edhe, këtu është parku, a? Po, qëndra kultura, a që të duhet me prit na, po? Kështë, pa, qyteti këtu, me rruga kryesore. Pjesa që të sa bukur qenë ka në tonë, ndërtisa. Qëtu qenë ka një ndërtisë e bukur, shumë e mirë, edhe qytetin. Këtu po vlam. Ja ku jemi të ne këtu, në një qytet tjetër që të duhet Prizren, dhe vendi i bukur. Ikim këtu ku vendi komunal edhe këndi. Ikim të ne për momentin.
që shtetë edhe të qyri afer. Lumi. Lisreni. Haj, kjo se së bukër. Qëtjeti? Së kamera. A dhe unë e po valla kësha. Që e fësa bukër. Qështë një qarëshi. E vjetë. Makinat këtë këpën. Dhe e bukur e një. Nani? Nani? Ja, kështë pjesa e lumit dhe pjesa e qytetit të me banisa të vjetra dhe shumë bukur pjesa shikra dhe shumë urake dhe qytetit kështë të i bukur. Fantastike, në pjesë, diqane, dhe super, që ka sa bukër zonik i ujit, është, ati më ku është një kale, kështë diqanet këtë, të bukëra, që ka, sa bukër, fantastike, ura këtë, qyteti rrët lumet qiko që andërtis e vjetër qiko se sa bukër shumë e bukër dhe e mirë qiko tani kjo pjesa këtu si qarëshi e vjetër këtu gjyqanët këtu shumë Që? Që ku është e ma? Ja, ku është edhe Ma fanë ta është një krytëse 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 Që kam se sa bukër? Nuk kom për një kërëve Që? Që? Shëtë su që kom problem Her, asë hojnë të finë asë një orë kur gjë Që shë vitu në këtë dhëtë në vila Hajtë një Ha, kjo është edhe tëra Sa këmë të radit edhe për sot, në të nëshvesoj që ju ka pëlqy kjo video dhe do të knaqen duke shiku këtu e qytete të cilat kemi qenë sot si eskurzion për saj përket edhe këtyre dy qyteteve të bukura dhe kështu të mira. Gjithi që i pëlqeni video të mija, bëni like edhe bëni subscribe për në përdo që da video të mija në kanal tim në Aleksandr Video. Këto janë pra të gjitha, tung tung dhe shijemi me video tjera të majë.